të dhëna nga autoriteti portual Durrës bëjnë të ditur se gjatë vitit 2014 në portin e Durrësit janë përpunuar afro 3.718.000 tonë madhra, ose 4% më shumë se sa janë përpunuar gjatë vitit para ardhës. Si pas statistikave të autoritetit portual, gjatë vitit që kaloi, volumet për eksportit kanë pësuar një rënje prej 4%, ndërsa volumet e importit janë rritur me 11%. Të shprehura në shifra, gjatë vitit 2014 në kalatat e portit janë ngarkuar dhe nisur drejt porteve të tjerë rreth 1.6 milion ton madhra, ndërsa janë shkarkuar më shumë se 2.1 milion ton madhra. Klinkeri dhe Çimento me respektivisht 235.000 ton dhe 193.000 ton, si dhe Prokatet e Llamarinat me 132.000 ton, zënë vendet e para në listën e madhrave të eksportit, ndërsa nuk mungojnë edhe Kromi dhe Heku Nikeli me sasi më të vogla se 100.000 ton. Statistikat portuale bëjnë gjithashtu me dije se rreth 1/3 e madhrave janë përpunuar në terminalin e kontenierve, numri i përgjithshëm i të cilve në njësi kontenierike arrin në afron 100.000 ton, ose 9.700 njësi më pak se sa viti 2013. Nga statistikat e autoritetit portual, mësohet se gjatë periudhës 12 mujore të vitit që lan pas, tragetet janë shfrytzuar nga 774.682 udhëtar gjithsej, ose 8% më shumë se sa periudha para ardhse. Tragetet e linjave detare nga Durrësi drejt porteve të Italisë, Barit, Brindisit, Anconës dhe Triestes kanë transportuar një vëllim të përgjithshëm prej afro 731.000 ton madhra, ose 21.000 ton më shumë se sa viti 2013.